Jo. Kjo është ideja që është diskutuar. E kam parë gjendën. Pra, qeveria nuk është e drejtë, do t'i bëjë timet. Sepse ka pas dy, domethënë, qëndrime të janë pavërteta. Si e para kanë thënë që do të jetë në shërbim të qeverisë, gjithsesi agjencion që do të jetë në kuadër qeverisë ose ministrisë së drejtësisë. E dyta kanë thënë që do të konfiskohet pasuria pa vendim gjykatës. Asnjëra dhe asjetra nuk qëndrojnë. Ky do të jetë një agjencion plotësisht i pavarur. Madje unë mendoj që ndoshta do duhet të paktën të raportonte kuvendit për punën e tij. Por kush do ta themeloj? Do ta themeloj me ligj kuvendi i Republikës Kosovës. Okay. Si Kosova ka agjencione, ta zëmë kemi agjencionin kundër korrupsionit, ndonse është për parandalim të korrupsionit, konfliktit të interesit e të tjera. Pra, kuvendit pra, do të... kuvendit do të themeloj. Kuvendit do të raportoj. Unë mendoj që është në një republik parlamentare shumë mirë është një agjencion i tillë, qeverit në një agjencion të tillë, se sot jemi ne, nesër mund të mos jemi ne, të mos ketë ndikim qeveria. Pra, pushteti ekzekutiv të mos ketë ndikim. Dhe i njëjti ti raportoj kuvendit Republikës Kosovës. Pra, përbërja e ti, konsiderohet, pra janë diskutimet e para për këtë projekt ligj, të ketë në përbërje ekspert financiar, të cilët operojnë me një sistem ku aty janë para para gjitha deklaratat e pasurisë. Tani janë, jemi të diskutuar që edhe mjekët, profesorët të hyjnë në kuadër të ligjit për deklarimin e pasurisë, që do ta deklarojnë edhe ata pasurinë. Mjekët dhe? Mjekët dhe profesorët. Okay. Për faktin se konsiderohen si pozicionet të ndjeshme dhe, si me thënë, që mund të korruptohen. Ka pasur rastet në kaluarën. Prandaj po, agjencioni në fjallë, ekspertët në fjallë, operojnë me një sistem ku kur shohin që një zyrtar ka pasuri në shpërputhje me të ardhura që i ka, ta zëmë filan në zyrtari, ka pagën 1.000 euro, pasuri ka në shpërputhje, dhe me thënë, me pagën që i ka, nuk është në kredi askund. Ekspertët financiarë, apo i cilë se e kështu ndonë se si kemi vendosur ende emërtimin, e thrasin zyrtarin, do më thënë, për ta justifikuar këtë pasuri, nëse zyrtari i lartë, personi zyrtar, nuk mund ta, sepse nuk do të blenë, do të për zyrtarët i lartë, por për personat zyrtar, nuk do të mund ta arsyetoj pasurin që e ka, atëherë njëjti bën një vlerësim të asaj pasurie, sa është, do më thënë, diskrepanca ndërmjet të hyrave dhe pasurisë që ka, dhe i kërkon gjykatës vlerësim dhe kërkesë për konfiskim.